Eu, kemi qenë në Komision për Buxhet, Punë dhe Transfere për gjatë 3 viteve, ku jemi mundu me atë kontributin. Shpesh në delë të këtë e përbodhja me ministrin, për gjatë ta. Kemi po prapë përbodhja se drejten me shkua dhe me prezentu e kemi, mirë po drejten e votës, mo nuk e kemi me qenë në atë komision. Jemi të e po, të tëtë kemi marë para 2-3 dite ligjin që është dërgu prej qeverisë, të analizu edhe vazhësisht prej përmbajtjes, propozimeve tona, cilat i paraqesim, mbështetjes prej tyne, ka me qenë edhe angazhimi edhe vlerësimi jonë për me votu ose jo një budget i cili në qofë se është i dobishëm edhe karë së shmëri, naturisht që duhet më mbështet mirë, po nuk është që kemi qëndrim ende përshka që është kogja materiali cili duhet më u analizu edhe me u pose qëfar rjedhash ka dosh me shku qeveria me projekt bugjetin e ri, kështu që mbetet ko për ta vlerësu përshka këtë materialit kogja voluminës. Vicar, cilat janë kushtet për me votu projekt bugjetin? Nuk ka kushte, Visare. Ajo që ka duhet me kuptu sa i përket bugjetit është që... Ideja kushteve nuk po flasune me bo pazar. Po flasë mbi parimet mbi cilat është e ndërtume, apo ipet në besim vota jote? Po, gjithë projekt i cilë është përfri brana, po flasim për projekte të reje, sepse shumica projekteve janë që përcilin vit pas viti në bugjetin ashëm, që është në të mirë të vendit, kam u mështet, dhe gjithdo tentativë e keqë përdorimit të bugjetit për qëdhimet të ndryshme që nuk janë në dobi të vendit tonë, kam u këndërshtu. Kjo ka të në që është qëndërimim. Eman, në raport me planin ekonomik, lista për familjen, që është mundet mja mbush me andë në votuzve që keni dalimin raport me levizjen vëtë vendosi? Familjen tuaj të dëridjeshme? Na im tuke përpilu një program politik edhe program qeveris për angazhimin tonë, do të edhe bashkë me partnerët e koalicionit, që menojmë është herët ku me prezentu në detaje, mirë po ajo që ka qenë aktiviteti jonë edhe kundërshtimi jonë për këtë qeverisë, edhe për qeverisët e kalume, në shumë pusha, e sidomos në ekonomi, ka qenë do të të një qasje jo e duhur, sidomos në ndaj sektorit privat, një qasje ma shumë me qëllim të kufizimit edhe jo të mbështetjes e të avancimit. Ka qenë një qasje e cila ka qenë e seleksionuar në shumë fusha edhe ka vendus pengesat pa nevojshme. Ne e dim, kem pundështu edhe kem morë shumë veprime në të kalumen cilat i kemi kundërshtu për veprime të majershme, mirë po unë besoj që qasja e së cilës qeverisje nuk duhet jetë qasje ndëshkuse ndaj qoftë prodhuse vendore, qoftë bizneseve vendore në përgjithsi, por duhet jetë qasje edukuse edhe qasje promovuse dhe po ashtu duhet jetë shtyl kryesore endimesës e zhvillimit ekonomik, së do mos në sektorin privat. Kurse saj përket qasjes për ekonomin që ka të bëjt direkt me publiken, sidomos në dërmarit publike, unë jam komplet kundër qasjes që ka qenë dëritasht, kam diskutu edhe në komisione, edhe në kuvend, nuk mendoj që njerës të përfatsojnë ose emrohen në pozita menagjuse o dhejtëse, duhet të kenë kriterë kryesor besushmerin individualin dhe tyre, por duhet jetë dërsime dhe kriterë profesional, dhe njona prej arsyeve të dështimit ose të mos zhvillimit në ndërmarive publike, se të mos, unë besoj që ka qenë kërqasja ku vazhdimisht se të la politikë, se të la qeverisë që ka ardhë, kriterë kryesorë vendosin e njerëzve në përborde dhe si kryesheve kam pas ma shumë kriterin e besushmërisë individuale se sa vlerësimit ose përgaditës profesionale dhe mungesa e një regulimit sistemit të mbikëqyrjes të vazhdushme edhe të raportimit të vazhdushum të punës që bohen qovë në ndërmarë publike, qovë në institucionet tjera. Kjo është një pjesë ma shumë e përgjithme se qka unë mendoj që kanë qenë jo në rrugën e duhen edhe qka besojmë që duhet ndryshohen, kurse naturisht faktorët kryesorë cilët mendojmë që duhet në bështetën e duhet të angazhohemi, janë sidomos tek çështja e ndimes, tek prodhusë, por edhe tek ndërtimi i kapacitetet edhe i mbështetjes shërbimeve, përshka kështë na jemi vend
Në fakt, po shpresojmë që jemi ende me kapacitetet të mëdha të ofrimit të shërbimeve, për shkak se numër shumë i madh i njerëzve janë larguar dhe janë të larguar, sidomos të profesioneve të cilat kemi pasur përgatitje edhe në aspektin profesional, por edhe në sasit mjaftueshme për me qenë tërhec për investitor të ndryshëm qoftë, vendor qoftë edhe tuaj, kështu që kjo periudhë mendoj që pak na ka dëmtu në ofrimin e gjithas ti potencialit që ne kemi pasur, sidomos tek ofrimi i shërbimeve, qoftë në teknologji, qoftë edhe në fusha tjera.